kebabit zemër. Ja ne kemi kaçan soku. Kebabi zemër. Ja ne kemi kaçan. Nale të marr babi ande. Dhe atë të marr babi. Babi. La regul zemăr. Așa doi când ne mami. Hai de. Opa. Opa. Hai. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne jemi takuar dhe takoj Meldën, gëzohem. Përshëndetje. Si je? Kësi je Brila? Brila Skëmbi. Brila, duke që do të rrimë shumë e babi. Po, po. Jemi këtu tek aktiviteti i bashortes Bledit, merret në organizime ditëlindjesh. Interesante kam përshtypjen si punë apo jo? Po, kam rreth 3 muaj që kam hap këtë ambient. Ka qenë ideja ime dhe bashortit. Kur ishte ditëlindja e Brejlës mbushte 3 vjet dhe këtu në kohësh nuk ekzistonte diçka e tillë. Mendova pse jo, mos e hapja diçka. Do të thotë jeni e vetmja në Korçë që organizon ditëlindjet sidomos të fëmijëve, besoj se këtë. Të fëmijëve deri në 10 vjet. Mirë, bukur. Unë e di që Bledi ka ardhur bashkë me vajzën të marr edhe të bëni një shëtitje në Dardh apo jo, jeni vendosur. Tani do vi dhe unë, nuk kemi ç'bën sepse të zbulojm pak edhe çfarë do të brenda familjes, marrëdhënia tuaj dhe sigurisht me vajzën. Është kënaqësi e madhe. Ikim? Ikim. I ke pasion makina, e vërtet? Po, është e vërtet. Ka qenë gjithmonë dëshirë që të kem makina të mira dhe si i thonë, jam i apasionuar shumë pas makinave Audi. BMW Audi, por më shumë. Si pikërisht Audi? Ka ndonjë të veçantë? Nuk e di, më pëlqen Audi, më pëlqen shumë, sidomos pjesa brenda, pjesa e kroskotit e të gjitha. Dhe nuk e di, më përqenë edhe nga të gjitha. Audi kam pasur për thuaj se gjatë gjithë kohës. Makina e parë fare që ke patur? Makina e parë fare ka qenë një Lancia, kur kam qenë 17 vjeqa. Po Audi i parë? Audi i parë e kam blerë kur luaja Kroaci. Qëra Audi ishte? Një Audi A4. Atere ishte tipiri, benzin, 4x4, ishte shumë me shpejt sportive. Dhe ndoshta makine para stisi shumë e mirë dhe ndoshta prandaj dhe u apasionove pas Audi pikërisht. Tani ke një Q7, apo jo? Po. Ndjehesh mirë? Ndjehem shumë mirë. Apo do të ndrosh? Jo, duke jetuar edhe në Korçë, Q7-a Jeep-i shkon pak Korçës, Dimrit, po në faktin të drejtë, se tani që po shkojmë në Dardh. Po. Na duhet pikërisht një furë strat, ëh? Po, është e vërtetë, domethënë, duke lëvizur Dardh, Voskopoj, këto vende turistike në Korçë xhipi ka është domosdoshmë. Po, bën më shumë. Edhe diçka të fundit, je manjak në thonjza, në kuptim se vërtet mund të të pëlqej makina Audi, ke qeftia për shpejt ndoshta, po edhe ka shpejt jo, sepse tani është dhe familja. Po, je manjak për shumë që ta bash pastër, mos ta prekin, mos ta gërvishtin, mos ja japësh shokëve për shumë që ti japin. Jo, shumë manjak nuk jam. Shokëve në fakt ja u jap, por që kam gjithmonë dëshirë ta mbaj pastër dhe ta mbaj mirë, nuk diskutohet. Do të thënë jam e shoh si një pjesë që duhet ta mbaj mirë dhe ndjej kënaqësi.
ku jemi këtu kemi ardhur në Dardh kur bledim me bashorten Imeldën edhe vajzën Brejlën, vin her pas here sigurisht sepse janë nga Korça, por që është pak ftohtë sot. Megjithatë ne do të përfitojmë të mësojmë diçka rreth familjes së vogël, ë. Fillimisht si jeni njohur me njëri tjetrin? Ka qenë rastësi në fakt. Thjesht kemi shkëmbyer pastaj numrat të telefonit edhe çdo gjë solli natyrshëm çdo gjë pastaj. Imelda e bëri pak të thjesht, po si ishte kaq? Nuk ishte aq e thjesht, ë? Si ishte kaq e thjesht? Do të na i tregoj më pas, më duhet të kishe goxha. Nuk hyra shumë në detaje, më saktë. Meqense Bledi do detaje dhe ti thot. Jo, isha unë i pari që, domethënë, shifja Imeldën më pëlqente dhe doja unë të shkëmbenim numrat, nuk ishte... Po zakonisht shumë do të bje dhe, do me të me shkët zakonisht për qenë. Shumë do, aqe thjesht ju, me që Imelda i ra shumë shkurt, në me. U po të regoje. Me gjitha të, si ishte ka që thjesht për ta bërë të ndem, po tani besoj... Kemi të është e thjesht, në mardhënje, si tuam. Thjesht dhe e bukë. Dhe e but. E bukur, e bukur. E bukur duke, nuk ka nevoj. Vini shpeshtu në Dardh? Po, vim shumë shpesh në Dardh, Voskopoj, sepse këto janë vendet që i kemi shumë afër edhe mundohemi të gjejmë disi ambiente më ndryshe se sa në Korçë, për të ndryshuar gjithmonë atmosferë. Brejla, e ka qef borën? Brejla, do bëjmë një plak prej dëborës? Brejla, si ka shumë qef, po sot pas ka shumë ftohtë. Ka të shkoj si po të duket. Është vërtet, është vërtet tot. Mirë, si është Bledi si bashkëshort? Sepse shokët e skuadrës na e mburën shumë, njëri i qetë, njëri që merë përgjegjësi, korrekt, e gjitha me radhë. E di që më kujtua tani ajo shpreja që thonë që Bledi është kapiten brenda dhe jashtë fusha. Dhe është vërtet, është shumë e vërtet si shpreje, sepse e kam dhe si shembul, e kam bashkëshort, biles i them, gjithmonë i them shok, kur flasim në telefon, i them, alo, më shok, qarë bën? Nuk i them, as me emër, ose zemër, më shumë i them shok. Edhe, kjo është diçka shumë e rëndësishme, po, që më rrë partë të shok. Më është bërë çdo gjë, domethënë shok, bashkëshort, i dashur, çdo gjë. Sa i përkushtuar është, sepse sigurisht futbolli ka impenjimet e veta, po, ka regjimin, normale. Sa i përkushtuar është, sidomos pas vajzës? Problemi mi madh, do më thëmë që Bledi ka këtë profesion, është largësia. Dhe në përgjithësi, kur vjen në shpi, mundohemi të shfrytëzojmë çdo sekundë, çdo moment. Edhe Brejlës po, Brejlës i mungon se shumë ti dhe prandaj thotë ndonjë njerëz që unë duam shumë babin. Brejla vërtet, më shqit pak tetën, teta ju gertën, këdo më shumë ti, mamin apo babin? Babin. Babin dhe mamin, babin dhe mamin, u të regua ashtu si që duhet, bravo Brejla. Në, të ndjerë babin që të shishmë. Shko në stadium, kur luan në Korçë? Po thuaj se gjithmonë, po thuaj se gjithmonë. Je shans apo... Si, Bledi? Deri sa kemi dalë kampion 4 herë, i bje që e shanse, po thuaj se vjen çdo ndeshje. Okej. Edhe ne besojmë te këto. Do me thënë, një faktë e besimtar? Shkoj sepse më pëlqenë ta show live gjithmonë, edhe është tjetër emocion, nuk ka lidhje me televizorin, fare. Kur e shëndeshe në televizor, po mishë do të show është bashkëshortin, për më tepër kapiten skuadre, për më tepër që shpallu 4 vjetë kampion, dhe sigurisht shpresoni që të shpallen edhe këtë vitë. Shpresojmë. Është emocioni i shumë fishuar, i shtuar? Normal që është emocion akoma më i madh, se unë nuk e besoja që do shkoja në një stadium ku mos ishte Bledi. Do të fituar të njohësh futbollin e tash e është futbolli pasi u njohëm me Bledin. Nuk e pëlqeja fare para se ta njeha Bledin. Pas ndeshjeve bëjmë dhe analizë familjare për ndeshjet. Zakonisht kohën e lirë përveç Korçës ku e kaloni? Ju pëlqen të udhëtoni, duke qenë se Bledi është edhe i apasionuar pas makinave, na tregoi. Edhe shkëputemi nga Korça. Domethënë shkojmë edhe në Tiranë, ambiente afër. Selanikun kemi afër. Kemi shumë afër. Maqedoni. Këto ambiente, sepse edhe Korça është e vogël si qytet dhe nuk të ofron shumë gjëra. Nuk të ofron Dardhën, të ofron Voskopojën, është një qytet shumë i bukur, sidomos ne që vim nga qytetet të tjera të pak në Korça duket jo, duke që i konsumojnë më shpesh sepse është qyteti vogël dhe këto janë ambiente. Po mirë, Korça është e njohur shumë edhe për muzikë, për mandolinat, për serenatat, për ato këngët e bukura. Jeni ndo pak të dhënë pas muzikës? Po, po. Bledi është më shumë, okay? Më shumë? Unë jam pak më shumë. Bledi, apo jo? Këndoj, shoqëroj më. Shoqëroj, po. Shokët që din të këndoj, kam shokë jashtë sportit që
që janë si quajnë në kurs kështu që flin për serenata, për tavolinë. Po në një kupë verë apo çfarë thuhet? Sidomos pas ndeshjeve. Pini kupa puthni çupa, si është ajo? Tamam. Pas ndeshjeve sidomos mbidhen me shokët dhe kur fitojmë normal. Sigurisht që e festoni apo jo. Mirë, Brela na tregoi që ka shok shumë të ngushtë Xhaxhi Kristin, bëhet fjalë për Evangjelin, Lali Kristi. Çu papi? Lali mami. Brela? E ke shumë gjan Kristin? Mirë, është shumë ftohtë, unë do t'ju lë që ta shijon, sigurisht nuk do të rrini edhe shumë, sepse që na vërtet shumë ftohtë, më pas edhe Brela është e vogël, nuk mund të rrini dot. Nuk është ambient e ka shumë ftohta. Mirë, do t'ju lë ta shijoni edhe pak këtë atmosferën dhe Bledi do të takohemi përsëri. Po. D'akord? Mirë. Po, faleminderit. Ju pafshim. Ju pafshim. Ju pafshim. Shkëtë një matiri e prasjari, ti turi një trikon.